para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Fituesi i shtëpisë më të famshme në Kosovë u prit me mjaft polemika nga jashtë, por edhe nga finalistët. Ndërsa Edona James endi nuk po e përtyp dot faktin që spektakli më i famshëm në Kosovë u fitua nga Lumbar Stadiu, konkurentët e tjerë kanë përshëndetur vendimin e publikut. Pak ditë më parë Edona shpërtheu në një intervistë duke thënë se fitoria e Lombardit nuk ishte as pak e merituar dhe se ishte e bler nga babai i tij. Por nga ana tjetër, finalistja shqipe Hysein Ajn duket se nuk mendon njësoj përsa ko ka pasur një video me momente nga shtëpia me Lombardin. Pavarësisht marrëdhënies me Edonën, ajo nuk e ka fshirë një koment pozitiv për fituesin. Me sa duket, dita ditës gjërat po sheshohen.